Ka marrë në mënyrë tjetër prapë edhe ajo nuk ishte shumë e mirë, përgjithsesi arrita, kështu që nuk e dija fare që do filloja punë në profesionin tim, si gjithë shqiptare, doja të filloja që të pastroja shtëpi dhe them se nuk është turp, është punë dhe bravo dhe një, do me thënë, një shumë lavdërime për femrat që bëjnë të tilla punë, sepse shumë herë nuk njife, do me thënë, është shumë punë e vështirë, doja të filloja në atë profil, po kur fati ndonjëherë të troket në derë dhe unë besoj se i thonë të në Greqi e që së asteri, ke yllin biko, edhe Zoti do me thënë, Zoti më ndimoj, kështu që më dha një ofertë, se të filloj si, do me thënë, si ndim se në thojnëza në një salon që ishte puna jote e parë, pra, kjo ofertë ishte puna jote e parë në momentin që ti mbrite në Greqi? Po, sepse unë sa mbërrita pas dy javësh dhe të punoja dhe do të thënë, do të shënë gjithë, po, gjuhën e idea, okej, pako, ku më shkonë, do të thënë, se, qa të bëngë, do të thënë, e usëmërije, sepse isha mësuar duke u angazhuar me gjëra.